U bo një farë debati interesant kohëve të fundit dhe ju nuk keni qenë në ndonjë studio si mysafir fizikisht dhe unë për shfrytëzoj rastin me ju pyt me qenë se sigurisht edhe ka interes për këtë punë. U bo fjallë një qka pages, që pages, kam, keni marë pleks, keni marë lek, kanë marë pare, s'kanë marë pare. Po më intereson për mu po edhe për publikun që të nga të regoni mas pari, që a kja i debat, se s'kemi mujt me Iran fjeshëm. A di, a do realisht që a ishtë ajë? Po, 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 më intereson realisht, normal. Gjithë njerëzit që humin audiencen dhe s'kanë se që të bëjnë më me artin me cilën janë përfaqësu, mundohen të merren me emna eminent që t'i kthejnë vëmendje ke publiku. Kjo ka qenë qëllimi, apo? Realisht, kjo është 100% realja. Dhe zë më te. Të thuar që janë marë pare për marshën u QK-së. Njerë ku do merreshin? Kush do t'i jepte? Pas të ti e di, ne kur kemi kënu në Shqipëri, në 92-shën, këto që janë... Ne, për një kongë, jemi kënu 100 marka. Me 100 marka, ne kemi bo 3 kongë. Po. A është realitet. Shë që kjo ishte, ajo e para ishte arsyeja kryesore e këtij debati. Kurse sot, a ka pare që e blenë marshën e UÇK-s? Nuk ka. Keni folë, e dini...